Do doja gabimet të ktheheshin në mësim. Çdo natë e jetës të përvetësohej, të ngjitesh kujtimeve pa frikë dhe të i rezistosh shikjes pa ik. Do doja që jeta të ishte e thjesht, kafshat e mbushur me lotgëzimi, dhe vdekja të ishte e qeshur, të shkohej me këmbë me valle të ngjeshur. Do doja të mos kishte fare trishtim, shpirti të lirohej nga vuajtjet, jeta të mos kishte humbës dhe fitues, as zbehje fytyrash nga ankthi. Do doja njeriu për njeriu të ishte shembull, që shgënjimi të shëmbej si një lis, të shgërrehej ndër këmbë bukura dhe t'i kthej fytyra të bardhit plis. Do doja e kaluara të mos harroj, fati mos pritej të pikoj nga qielli, dashuria të mos ndryshkej si gjethi pa ujë nga dielli. Do doja që jeta të mos kishte mure, as rreth zeza në vesh, që e pengojnë diellin kur duhet, as zezon, tufan e vërshime dhe të pamatura mendime. Do doja pa kushtëzime të merrte filli jeta, pa paguar borxh për të ardhmen, pa patur frikë nga e vërteta, pa e menduar ditën e fundit, pa patur zemërsi e zemër plasur. Do doja fjalët e mira të thyenin akullnaja, ëndrat të mos mbeteshin vetinate, mëngjesi t'i buzëqeshte problemeve. Do doja që lumturia të mbizotëronte, jeta të mos dukej e zgjatur, doza e xhelozisë së lartë të mos rronte, që kjo botë një kuptim për të patë, të mos harrojmë nën e atë. Do doja Ibrahim Abedini, poeti strugan.